Zonja dhe zotrin, ju përshëndes, jemi në hapësirën e intervistës dhe do të bisedojmë në lidhje me zhvillimet më të fundit në vend, duke përfshirë këtu vizitën e ish-presidentit të 42 të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga ana tjetër trazirat në veri të Kosovës, nisjen e procesit të Berlinit si dhe gjasat për një takim midis Ramës dhe Kurtit. Për të biseduar kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype analistin Genc Burimi. Zoti Burimi, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne. Në fakt, duat anis me vizitën e ish-presidentit të SBA-ve në vendit tonë, zotit Clinton. Si e keni parë ju vizitën e ti duke pasur parasysh se ishte në një moment historik sa i takon edhe Amerikanëve, po festohej në ditën e dytë të vizitës, pra më katër korrik edhe pavarësia e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, 247 vjetori. Kjo ishte një nga simbolikat, e vetë një sepse ishte kjo, ishte ditëlindja e timonirit shqiptar Edi Rama, ishte dhe përashtu lidhja midis figurës Bill Clintonit dhe pavarësisë e Kosovës. Në të treja sigurisht që unë do të lidh me Clintonin me Kosovën. Dy parat janë epifenomene, sepse ka 200 më dhe në botë, Clinton nuk zgjodhi Shqipërinë për të festuar kategorikun më shumë si tjetër vend. Pra është thjesht një ide e Ramës asitë në Shqipëri për atë që ai vetë kërkon të festonte gjendjen dhe njëkohësisht i bën një lloj përqeshje e Kosovës, sepse tjetër term nuk ka. Por ti thonë që shikoni juve jeni me perëndimin në prishje sipër, kurse unë Edi Rama sërish shoftoi në Shqipëri atë që ju sulli pavarësinë dhe e quaj këtë një gest pak thuash ofendues për Kosovën, sepse në realitet po të shikojmë historinë, Bill Clinton me Shqipërinë nuk ka një lidhje të veçantë. Edhe kalimin e tij, ai vetë tha që Shqipërinë thjesht kishte dëgjuar në kohën e Luftës së Ftohtë, ishte një vend që e intrigonte, që bëri të shoqen se si Shqipëria, por ai vetë ka një lidhje të veçantë me Shqipërinë. Pra lidhja e Bill Clintonit me shqiptarët bëhet nëpërmjet Kosovës. Dhe pikërisht Kosova ishte mungonte në këtë pikë që u bë Bill Clintonit në gjë dhe me siguri sot ajo refuzimi i Albin Kurtit që mos të takoj Edi Ramën në Prishtinë është dhe kthim i restos ndaj Edi Ramës që ftoi Bill Clintonin pa ftuar Kosovën. E kuptoj, por në një farë mënyre ka qenë e pranishme edhe Kosova nëpërmjet edhe personazheve të ndryshëm që kishin emrin edhe të ish-presidentit. Nuk mjaftonte kjo? Absolutisht jo. Pare, sepse si ku është Bill Clintoni është shërintari i Kosovës zyrtare. Në gjesh dhe fmi, si të huash që sot ata që të shirojnë, që lirojnë në Rusi, që vinë në Ukrajinë, në gjesh gjitha tila, për nëpër nuk është dhe njëherë, Clintoni është personazhi i cili urdhëroi bombardimin e Beogradit nga NATO, pra është Bill Clinton në origjinë të Kosovës aktuale zyrtare. Dhe Kosova aktuale zyrtare mungonte jo vetëm në këtë takim, por mund të ishte imagjinuar që pritja që Edi Rama i bënte Bill Clintonit mund ta bënte në Prishtinë dhe jo në Tiranë. Por duke pasur parasysh po thoni edhe situatën e tensionuar në veri të Kosovës, ndoshta do ta ndihmonte atë për ta tejkaluar më mirë apo jo, nëse do të realizohej pra në Prishtinë. Sigurisht, po nuk do... Shikoni, janë vizita që nuk mbahen mend. Janë vizita që si thuash që pas një jave i harohen. Sa vetë e mbajnë mend sot në Shqipëri, ardhjen jo të kopjes, por të originalit të presidentit SBA-ve, George Bush. Po. Për kundërshtim, a që të mbahesh mend, ishte pikërisht nëse këtë eveniment që kryej Edi Rama për veten e tij, dhe apo dhe në Kosovë. Ajo po, do t'ishte historike. Një pritje e jashtëzakonshme. Kosova zyrtare. Në ditën e pavarësisë së SBA-ve. I kupton, domthonë, ajo ishte simbolika tepër e fortë. Pavarësia e SBA-ve, dita tyre kombëtare kategorik, të cilën Bill Clinton vjen dhe e kremton në Prishtinë. Aty po, ishte simbolika. Po jo me to fëmijët që sollën ato trinjtë që quhen Clinton. Ajo është një epifenomen, është folklor, pse jo? Megjithatë, u konsiderua si një pritje e ngrohtë. Në fakt, edhe në këtë mënyrë u perceptua me aq sa mund edhe të shquanim edhe nga ish-presidenti Bill Clinton. Megjithatë, dua të ndalem pak më shumë sa i takon
Po, më thoni. Rekord, po, a i tha një fjallë të rëndësishme, bashkohuni, apo jo? Po, a i qëtë mesajë në shqimi. Edhe thiret nga një personaj në Shqipëris, si Dirama, që sot mbjell ndasit, ndasit me biznesin, duke parte që ka bërë dhe grupi tuaj, që se me liu, ndasit me politikën, duke i cilësuar është si është Berisha, është i zgjedhur nga populli, nuk është në burg, nuk është i dënuar, duke i cilësuar Berisha si të vdekur, ndasi po ashtu dhe me shumë me mjekët sot, me studentët që janë në grevë, pra tingëllon pak si boshe të vish në Tiranë Bill Clinton dhe të predikoj bashkësin, kur e Tirana pikërisht sot simbolizon ndarjen, divorcin me një kategori të madhe shqiptarësh. Për ta thënë ndryshe dhe për ta kuptuar pak më mirë, ju po thoni që e gjithë kjo vizit i shërben më së shumti si një mesazh kryeministrit të vendit tonë zoti Rama për gjithë ndasin që ka krijuar ndoshta edhe me reagime që ka pasur ndaj Kosovës së fundmi dhe jo vetëm shtetit fqin pra Kosovës në përballjen që ka edhe me Serbinë, le të themi në tensione të vazhdueshme. Nuk e besoj se e solli Kastile për këtë punë, ndonse si konkluzion del si një përkeshje ndaj Kosovës. Mendoj se në origjin kemi të bëjmë thjesht, fare thjesht, me një operacion komunikacioni nga ana e Tiranës, ai është mjeshtër në komunikacion, të tilla, një leksionin që ka marrë nga Tony Blair, nga Lisa Campbell, është domosdoshmë komunikacioni për diversion. Bën diversion, e agëton publikun, më kujton pak a shumë atë Romën e lashtë, Romën antike, ku kreadorët... E kuptoj. Është lojra, bukë dhe lojra. Këtë bën e Rama sot, bën një loj, cirku, është një loj cirku. Si një personazh që si mendoni se do t'i shërbej, nëse të paktën e ka shfrytzuar dhe për interesat e tij personal, si mendoni se do t'i shërbej kryeministrit të vendit zoti Edi Rama e nga ana tjetër edhe të gjithë vendit, të gjithë kombit të shqiptarëve? Shqiptarëve nuk është për një gjithë madhe, sepse nuk është një vizitë zyrtare, dhe njëherë sot hap një AFP në Reuters, hap një vizitë më të në botë, nuk është një eveniment që nuk ekziston. Do shta njësur nga fakti se nuk ka posta aktuale zyrtare pra ish presidenti Clinton? Sigurisht, po kjo ka shumë mëndësi, po kërësoj, edhe po di Sarkozy, edhe po di kushtë të vijen, edhe po di Merkeli. Janë nuk kanë evenimente në përëndim dhe njëherë, mos haroni. Në Shqipëri kujtoni se, jo, po në Rama kujtoni se, në Shqipëri e keni, si thuash, posti është i trashëguarshëm, është i jetë pas jetë, po jo, posti është thjesht një mision që kryen për publikun, 4 vjeçar, 8 vjeçar, dhe pastaj e gjithë të tjerët. Sot Blinton është gjyqtar, asgjë më tepër. Është Rama që kërkon edhe një herë me komunikacion, tregoj se sa afër është ai perëndimit, pra Berisha është në grata, Kurti është zënë me gjithë, ai Rama po është dhe një herë në gjirin e bashkisë në kombëtare, i preferuar në kombëtarëve, po më fani kjo është talli, sepse dhe një herë Bill Clinton i erdhi sepse ja paguan gjithçka. Në pension është. Punë nuk ka, agjenda s'ka. I paguan udhëtimin, avionin, i paguaj në hotelin, në ndetjen, në basë ka marrë dhe lekë, sepse gjithë ta ishë presidentat të komunista, sot Boris Johnson paguat i më pak të 100.000 euro ora për konferencë. Që që nuk është situash në një skup, nuk është një bërshësie madhe. Edhe një, të shojë më vonë, ku e di Rama mos tjetë më në pushtet, sa do jetë aji i preferuar i përndimorve. Po tani është në post, Rama, është normal, është kryeminist, ka gjithçka. Ka monopolin e dhunës së ligjshme, ka aparat, ka fondet, ka gjithçka, është kryeminist. Po dhe njëherë, shoh se solli një ish president, në kohë që Berisha solli një president. Ndërkohë ju përmendët pak më parë edhe le të themi figurën e Clinton, nga ana tjetër oratorinë e tij kryeministri Edi Rama e vlerësoi, nga ana tjetër tha se e ka evidentuar edhe kohë më parë. Mendoni se Rama ka mësuar edhe nga oratoria e zotit Clinton, e ish presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe sa afër apo larg është figurës së tij, duke pasur parasysh edhe mënyrën e tij të komunikimit dhe artikulimit? Shikon, nuk mund krahasohen, dhe një Clinton ka qenë president para 3 dekada, mos ta harrojmë, 30 vjet më parë. Nuk ka asnjë element krahasimi. Oratori Rama nuk mund të themi që nuk është orator. Nuk Rama dhe një herë, si thua, kjo është e gjitha e njëta shkollë, si thua, e njëta akademi, është akademia e Tony Blairit. Pra komunikim, edhe për gjëra që nuk kanë pikë vlere,
krijosh një eveniment nga diçka që nuk ka as edhe një vlerë më të madhe se krijoj një eveniment para disa vitesh rama kur solli Gjoja orkestrën e koncertit të Vienës, e kujtohet që faktikisht nuk doli që isha ajo që ti të gjë, po krijoj një eveniment, krijon një fusa punë, një eveniment dhe një herë 2-3 ditë kështu mbahet publiku, mbahet media, por nuk ka as edhe një duk real dhe një duk kuptoni që në popullat sot, ai sot që po bën gati bagazhet për t'i krijuar pushime për të dhënë Shqipërinë, që vjen Clinton e po vjen dhe kush vjen, nuk i ndron jeta e tij reale. Rama do të kuptoj që Rama sot, pas 10 vjetësh, e mori në Shqipëri para 10 vitesh me premtime shumë dha, e mori në vot fund Ballkan dhe prap sot Shqipëria është vendi i fund Ballkan. Mund krahasohet Rama sa doj me kohën e Berishës, siç krahasohet e Verhoxhës me kohën e Ahmetzogut. Por sot në botën e sotme, krahasimet bëhen si në lojrat olimpike, si në futboll, me komshin. Çfarë vendi është Shqipëria? Shqipëria dhe njerëz sot është në vendin e fundit në Ballkan, përse për korrupsionit, përse për këtë të ardhur për frym, përse për këtë gjithçkaj. Shëndetës drejtës. Pra nuk shoh në një vlerë të shtuara nga Rama këto 10 vjet. Ai mund ta mbush këtë që është mik me filanin, por Erdogani është mik me gjithë. Dhe Erdogani mund të cili në Ankara kodoj. Po i kujtoni se prendimi ka një vlerësim të madh për Erdoganin? I kujtoni se populli turk është i kënaqur? Pra mos i katërm gjëra edhe një herë mos të bëjmë të tilla krahasime, ndoshta janë krahasime të mëdha, por unë e kisha duke bërë lidhjen të asaj çka ka thënë pra edhe kryeministri i vendit zoti Edi Rama në lidhje me oratorinë që ka parë që vite më herët te Clinton e që ndoshta është frymzuar në këtë aspekt. Megjithatë për të vijuar se kuptoj një fjalë oratorinë sepse oratoria nuk të frymzon, oratoria është diçka që e ke ose që e mëson. Ka të gjë, oratoria ka dhe pashtu thelbi. Oratoria është një arti të folur që në Greqinë e lashtë, në kohën e demosve, që mbledheshin 6000 demos, që mbledheshin në Akropol, oratorët dinin dhe shpallin një ligj dhe ligji votohej në çast. Nuk mund të themi që Rama nuk ka oratori. E ka oratorin. Pa nuk është kana formale. Nëse marrim nga përmbajtja, nëse Rama ka dashur thonë oratori që unë frymëzohem nga brendësia e mentalitetit, e bëtë kuptimit të Bill Clintonit, atë që rekord dhe njëherë, sepse Bill Clintonit ju foli në Tiranë për bashkim, bashkohoni. Dhe Rama sot dhe njëherë mishëron ndasin. Mirë, ju folët pak më parë në lidhje me një qok, pra e konsideruat edhe vizitën e ishë presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. A mendoni se ardhja ti nga ana tjetër do të rrisë edhe interesin nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të pasur edhe investimet të mëtejshme ekonomike, si e shihni ju? Absolutisht jo. Nuk ka asë dhe një impact vetë, sepse e tha dhe vetë bjetë tinte, nuk ka asë një rol në ekzekutiv, nuk ka të gjithë njëri. Nuk ka asë një impact, është si Obama, është si, janë ikona, janë si një ikon, që ka blerë në kaluarës, po që nuk ka asë një blerë aktuale ikona, kështë dhe i Bill Clinton, kështë janë gjithë tha, nuk ka asë një blerë. Që kujtoni se president, se i biznesmen në Amerikanë të vitë që edhe Bill Clintoni, hajtë të vitë nëse Shqipëri ka një shëtë të drejte, nuk të ashtë shumë një hotelin pa lisi që ashtë shumë i këto nuk është Bill Clinton. Dhe njëherë, investitë amerikane në Shqipëri janë më të ulët në gjithë Ballkanin, mos harroni. Janë rreth 200 milionë në Shqipëri, 15 miliardë në Serbi. Shikoni çik diferencë, është astronomike. Amerikanët nuk janë të pranishëm, janë të pranishëm në diskursin shqiptar. Po amerikanët nuk janë të pranishëm në Shqipëri. Nuk ka në Shqipëri amerikanët po merr asgjë të veçantë, gasime të tjera. Themin e ka futur në NATO. Po NATO kush ka hyrë NATO? Kush ka hyrë? Edhe Serbia ata po sot NATO Serbia nuk do. Investimi i huaj s'ka. Për Shqipërinë nuk është shërua e Amerika, investimet e huaja, dy kompani që erdhën në para tona, edhe ajo që do bëtë dhe skamicën, që përfundoj që ishte tendë shqiptarë, në maja amerikane e beket, dhe ajo eksëbëbiti në Vlorë, ishin pashu para shqiptarës, dhe dhe blinë gazit. Nuk ke investim pur amerikanë të një kalibri të rëndë. Nuk ka. Shqipëria është një, Amerika është një epsilon, është një epsilon, karancitë të madhe strategike, të dyfisht, sepse është dhe një herë, zhëvëndë që e mbyllë pikrish fasadën adriatike të NATO-s, që nuk i lë mundësi Rusisë të hyjë, plus që ka një bazë zyrtare më të madhe në Evropë, që është këta jashtë, është në Kretë të Greqisë, pra Shqipëria e mbyllë të Suadë, shumë bukur, ka një strategi të dytë, sepse ka një Shqipëri, një kryeministër që nuk pyet asgjë, as parlament, as kuvend, as popull, asgjë, çfarë thonë amerikanët, a i e bën? Tani themi çfarë thonë amerikanët, është gjë mirë. Jo, amerikanët i thanë për shkakun merr armët kimike siriane, ku erdhi fuqi Rama 2013, a nuk kemi për Shqipërinë. Pra, strategjikisht Rama ti nuk pëlqen. Kjo është rëndësia e Ramës e Shqipërisë për amerikanët. Strategjike, po shqiptarët vetë nga Amerika nuk ndjenin asnjë lloj përfitimi ekonomik dhe as amerikani dhe as në demokraci, sepse për sa kohë që ka Amerika në Shqipëri, në këtë vend nuk kemi sot rotacion. 10 vjet që Amerika na mbështet.
Për njëri, 10 vjet që s'ka asnjë kritik ndaj Ramës, asgjë. 10 vjet që nuk ka rotacion. 10 vjet edhe pas 10 vjetësh nga shëmbë dhe opozitën, pra për mua Amerika sot, jo që s'po na ndihmon, por po na prish punë. Mirë, të ndalim e pak edhe tek opozita për të vijuar më tej edhe me situatën në Kosovë, ku gjithashtu do të kemi edhe fokusin ton. I pranishëm në ceremonin e pritjes pra të vizitës e ish-presidentit të Shteteve të Bashkuara, ishte Zoti Basha, ish-kryetari i Partisë Demokratike, ndërko ish-kryetari i komanduar Zoti Ali Bejaj, si dhe një grup deputetësh demokrat. Ndërkohë që një pjesë tjetër bojkotuan, nuk pranuan që të marrin pjesë edhe në këtë ceremoni të pritjes së ish-presidentit. Si e keni parë, le të themi, këtë bojkot nga ana e tyre? Ata e kanë quajtur një show televiziv. Po, ky refuzim është showja i showt. Ata kanë atyre bëjnë show. I mbivendoset. Po, nuk besoj se është e hishme që është refuzuar. Mendoj, ashtu si nuk e hishme nga Rama, që nuk se gjithë të kështuar dhe Berishën. Do t'ishtë edhe Berisha? Sigurisht. Do nëse është nëngrata? Është nëngrata në Amerikë. Por jo në Shqipëri, po thone. Shqipëri, jo. Jo, Berisha ka qënë, është i vetë një president shqiptar në histori që ka pritur një president amerikan. Shqipet. Po nga ana tjetër vetë Zoti Berisha, pse nuk e ka kërkuar diçka të tillë? Meqë ndodhemi pra në Shqipëri dhe jo në Amerikë, edhe nuk ndikon fakti që është nëngrata. Pse nuk ka pasur një indici edhe nga ana e vetë Zotit Berisha? Po sepse nga ana protokollare se ka qytur në gjithë të madhë. Nuk e ka... Po si më duke... A ishte... Nuk e di... Nuk e pash, ishte i pranishëm president Republikës apo jo? Jo, nuk ishte për arsye shëndetësore, nuk ishte i pranishëm. Të paktën, kështu edhe është artikuluar nga institucione. Unë nuk e besoj. Thjesht ishte Rama show. Rama do të thjesht të kishe komplet për qëndrimin tek ai dhe tek shoqja e tij, sepse ka më shumë shpesh ke shoqja që ishte ka Clinton. Po çfarë do ta pengonte nëse do të ishte i pranishëm edhe Zoti Bega, është presidenti i vendit? Do i vjeste atë, do i vjeste famën, do i vjeste... Do i vjeste famën Zoti Bega i Zotit Rama? Sigurisht, sepse në hierarki është më i lartë presidenti i Republikës se kryeministri. Po. Dhe këtu përëndim shumë të gjërë, nuk është të vetëm Shqipëria. Dhe këtu përëndim ka këtu lojë këshu, përëndim bëhem situash për të pritur, ku vjen Trumpi, për shumë, ka një lojë konkurence, ku vjen Erdogan Trumpi, që ishë prezident Republikë. Por edhe për një ish, por edhe për një ex, është vërtet që sharake. Që se Rama kënaqit në kaqë pak, letë kënaqit, nuk është problemet të thjesht, i kërë Ramës, performans, në ekonomi, performans, në mbrojtjen e shqiptarëve, shqiptarët plagohen, shqiptarët janë ende sot vendi fund në Ballkan. Të tjerat pastaj bëçadojë, por rapat merret në vendin. Mirë, interesante shumë edhe kjo qasje në fakt, por a mendoni se kjo vizit u bën në një moment kur kemi një marrëdhënie stabil, pra të qëndrueshme midis vendit tonë, midis Shqipërisë nga ana tjetër edhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe si pritet të ndikojë më tej? Ju that pak më parë që duke pasur parasysh se nuk ka funksione, nuk do të ketë ndonjë ndikim shumë të madh, por bazuar në marrëdhënie që kemi aktualisht, do të jenë stabil, do të vijojnë të mbeten të tilla? Shiko, marrëdhëniet Shqiptarë amerikanë nuk u prishën kur ndodhi një skandal i jashtëzakonshëm me Gonigal. Po, vërtet. Edhe marrëdhëniet shqiptare amerikane nuk do të përmirësohen do të shkojnë në stratosferë nga Hillary Clintonin. Ja marrëdhëniet shkëlqyera, po janë sepse ka një interes midis edhe një herë kësaj administrate demokrate edhe Edi Ramës, po ashtu siç pati një interes nga administrata e Trump me Edi Ramën. Trump sepse pikërisht Edi Rama gjeti një personazh fantastik i tha hajde ndaj Kosovën. Rama tha po me thashë. Pse jo? Ndarja e Kosovës i interesante amerikane, ku ti imi që amerikane dhe jash pavarësinë, tani mos mblodhi kokën shumë tani me teritore. Bën një të shkëmbim teritorish, fatmirësi që tha jo me këtë, sepse Rama tha po. Pra dhe një Rama për amerikanët është shkëlqyer, është fantastik. Është personi që nuk thot asnjëherë jo. Jo për Mekun ku erdhën, jo për Mekun kur duhet ta shkatronte Mekun. Gati jashtë Rama, është gati për gjithçka amerikane, gjithçka për gjithçka. Dhe si Rama e monetizon këtë gatishmërinë amerikane, e monetizon duke kërkuar amerikanëve thjesht një nder, më shkatron opozitën. Dhe ja ku keni Berishën nëngrat. Themi, doni se Berisha e meriton nëngrat më shumë se Vučić, më shumë se Djukanović, më shumë se Tahiri. Tahiri normalisht sot mund të marrë punën apo jo? Punë mbaj bukun ndaj. Marrë jonë në Amerikë apo jo? Nuk është nëngrat. Exact.
Po, ju thatë pak më parë që vizita ish presidentit ka pasur një ndikim të drejt për drejt edhe në situatën e tensionuar në Kosovë, në veri të saj, ku kemi edhe 4 komuna ku situata vijon të jetë kaotike. Po, duat të ndalen pak më shumë sa i takon edhe një takime nëse do të ndodhë. Midis Zotit Rama edhe kryeministrit homologu të ti, Kurti, në Kosovë. Mendoni se do të kemi një takim kokë më kokë, ndonë se Zotit Kurti ka deklaruar se nuk do të atakoj Zotin Rama, por kuj fundit do tjetë ditën e nesërme në Prishtinë. Mendoni se do të ndryshoj opinion ose diçka tjetër do të ndodhë pra? A nuk e besoj dhe e shpresoj që nuk do ndryshoj opinion. Zotit Kurti? Po sigurisht jo, jo. Rama sot dhe njëherë, Kosova tregoi që mund të bëj pa Shqipërinë e Ramës. Është një skandal, historia do më e mend që Rama preferoi të shkojë me perëndimorët, e tha copë dhe jemi me Kurtin. Në moment kur perëndimorët po zgjidhin të sankcionojnë Kurtin dhe jo Sepin. Pastaj u desh gjithë ajo si thua polemik botërore, qoftë nga republikanët në SBA, qoftë nga deputetët në Evropë, qoftë nga shtypi amerikan si New York Times-i, por t'i hapur syt kaj administrate amerikane dhe kësaj këti komisioni në Bruxelles, që po gabuani. A mund themi se jemi në kushtet kur kemi marrëdhëniet, le themi më të këqija, me Kosovën krahasuar edhe me vitet e më parshme, kur në fakt kemi parë një simbioz, le themi, sa i takon në shtetit fqinë Kosovës edhe vendit tonë? Aj, është që me ardhën Ramës në fuqi janë marrëdhëniet më të shëmtuara, sepse nuk është, sepse themi që Rama është Kurti problemi, po jo. Ai kujtohet me Haradinaj? Kur Haradinaj shpalli taksën 100% ndaj produkteve serbe. Po. Se bie nuk i vjen. Edhe Rama po ashtu. Shkoi dhe etalli e trendisi Haradinaj në Haradinaj. Etalli më, etalli ke Merkelin me Macronin. Domethënë Rama edhe një herë ka bërë përzgjedhjen e perëndimorëve. Në mënyrë që perëndimorët ta vënë pushat. Po sa i takon mënyrë se si ka vepruar deri në këtë moment e kryeministri i Kosovës, Zoti Kurti, janë vendosur edhe sanksione nga ana e Bashkimit Evropian për qëndrime dhe vendime që janë marrë, është kritikuar shumë edhe në lidhje me këtë pjesë. Mendoni se ka gabuar në ndonjë vendim Zoti Kurti pra? Kurti nuk ka gabuar vendimin që është konsekuent, nuk është i Rama që ndron e drejt xhaketën gjithë herë. Kurti është konsekuent, që kush në opozit, tha nuk dua situacion dhe dua që vendim Kosova të vër autoritet në veri. Gjë që askush për para kurë të kështë e bërë, apo jo? Para kurë ta këshin qënë bura, mirë, në falë, për shprejnë, në Kosovë, opozita, mund ta këshin për para mirë dhe sasionin, dhe para mirë mund ta këshin në ribën, mendimin për endimorve, ato vjetën e Kosovës në veri. Asë kështë e bërë? 2008, 2003, 15 vjetë, ishte një zonë ku nuk funksiononte shteti Kosovës. Kur të ta, patën o përpikim të kryoj një tjetër situatë. Të lëvisa të konë, mund tëtë, mund më stëtë, po që të humbise? E filleve targat, dhe sigurisht në të rast, a i prishi qëtësin e Ramës dhe qëtësin e prendimorëve. Se i prendimorë kështë në hakët e ju në Kosovës, as kush nuk shkonte nga Prishtina, ata vetë bërë njëtë në tyre, komplet në botë tjetë. Në kushtet kur ndaj Kosovës janë vendosur sanksione nga ana e Bashkimit Evropian, mendoni se kjo e fundit edhe duhet të marrë masa, ndoshta duhet të bëj edhe një hap pas? Po e bërë në pas e ka të bërë, që fillim në Kurti, a e ka thonë që nuk është kundra ribërës e zgjedeve. Po dhe njërë topi është në kranë në Serbis. Edhe po duash i ribërës e zgjedeve. Dakor, por kjo nuk kam mjaftuar, ka qenë një pik në cilën kanë rënë dakor së bashku me presidentin e Serbis, Zotit Vučić, po duket se nuk kanë rënë dakor sa i takon edhe për mirësimit ose normalizimit të marrëdhënieve. Dhe kjo ka bërë që edhe masa të mos tërhiqen nga ana e BE-s. Po, shikoni, nuk janë masa shumë të rënda edhe njërë. Nuk e shoh. Për kundra si mua më bjenë mi që këto masa nese mund t'i aplikohen Serbisë. Serbia humbet për shumë në këto masa. Se nuk është për deri në këto momente, pëse nuk ka pasur masa dhe i Serbisë? Tu do jemi dhe flasim pra bashkë. Pa. Sigurisht, kjo është pikrisht. I bjet njërit familjes që ta marrë vështë e komëshimë më vonë. Êshtë më kodat i bjesh Kosovë, Kosovë është vënd i përëndimit. Êshtë krim përëndimit, nuk mund të prishme Kosovën. Po Serbia e kuptoj që nëse përëndimit sot gudzon dhe jepin shumë prakë Kosovës, Serbia të ruhet ku do futet tesën. Sepse nëse ti japësh këto sanksione Serbis, Vučić bie. Nëse dhe të si Serbis i heqë për shumë mundësin ustimit pa viza në Evropë, ti e kërë një Serbë rrugët, kërë revolucion. Nëse të si Serbis i bën sanksione ekonomike, i vetë që nuk ka hidrokarbure, nuk ka Rusia së mund të nohën, sepse nuk ka asë lidhje aerore dhe asë lidhje rrugore direkte. Pra Serbia mbajt në një fil. Pra jam shumë më pesimist për Serbisë se për Kosovën.
Po ishte moment që nuk donte perëndimi amerikanët dhe mos të hapin një konflikt me Serbinë, sepse është konflikti në Ukrainë, por e qartë për gjithë që Vučić sot nuk do të bëhet Kosovës. Aty është baza. Nuk do sepse e ka pamundur me anë të kushtetutës së Serbisë që janë ndalon një tjilë. Pra nuk ka debat. Dhe për kryeva ti, asocionin e komuneve serbe, nuk do ketë një ojtë Serbisë të Kosovën Serbia. E pengon kushtetutës. Atëre pse i detyrohet, pse kur e Kosovës nuk e lejon kurdit të bëjë asocionin dhe ja detyrohet të Kosovës, në kohë që kushtetutës Serbisë ja ndalon të i bëjë njënës e Kosovës, dhe i përndimit ka një zbalansim. Tu do jemi, do rëkëthe, po të mbraqë. Serbia do jetë ajo që do e sankcionohet. Do ketë masa më të ashpra? Pasigurisht do ketë. Bile su sa dhe dje që se dëgjuat nga zëdhënë si i Komisionit Europian. Kur dhe Serbia më sankcionohet, ishe e parë që një tjilë. Po, e vërtet, po. Dhe medjet nuk i dha shumë bujë kësaj. E kuptoj. Kisht, po. Ndërkohë, sa i takon... Kjo është më të përramën. Kjo të regonë se metoda e kurtit për funksionon. Metoda e rezistencës për funksionon. Jo si rama, edhe njëherë, shko nga frynera. E kuptoj. Ndërkohë, sa i takon Open Balkan. A mendoni se Zoti Rama e ka izoluar në një farë mënyre Kosovën duke e mbështetur Open Balkan nga ana tjetër edhe presidentin serb Zotin Vučić, sepse tani më kemi edhe nisjen e procesit të Berlinit? Rama ka vizuluar Kosovën kur nuk ka bërë me Kosovën marrëdhënie bilaterale. Rama nuk ishte nevojë për Open Balkan që të hiqte traumën midis Serbisë dhe Kosovës. Që kamionët të ushtonin, të kalonin pa doganat e tjera. S'kishte nevojë për Open Balkan. Aty ka filluar sankcionimi i Kosovës nga Rama. Për Open Balkan nuk është se Kosova në një gjithë madhë. Absolutisht asgjë, asgjë. Si që vetëm Kosova ishte, Kosova, Malizi, Bosnia që ishin kundra. Po, ishin disa shtete. Po, do mëndë, sa më shumë kalon koha, aqë më shumë, po të njën thonë rruga e qëndresës së kurtit. I tha jo Open Balkan, i tha jo asocionit, jo dhe njëherë përkurjes për para kërcinëve që mori dhe nga Amerikanë, nga prende mori dhe nga Vučić, dhe prapë do të rinfojnë, dhe është Rama që dalë që sharak, të do jemi. E kuptojmë, betet për të parë në fakte dhe kjo pjesë. Duat ju bëjë një pyetje sa i takon kadastrës online, nuk e disa jeni përdicuar edhe me zhvillimet e fundit, besoj që po. Si e keni parë ju këtë vendim nga ana i qeveri, sepse në të njëtë në kohë, vetë kryeministri Zoti Edi Rama kritikoi edhe punojnë si ca i takon edhe procesi që është ndjekur raskapitjes të qytetarve dhe gjitha këto me radhë. Këtë njërë, u bëdhë 10 vjetë, të shojnë. Në kjo se kjo uzit tamin se satelit, kjo do ishe kuptuar. Satelitit të e imperandin përdojrë dhe një për parë një pishin që është shërë, që së paguon taksat, për kadastrën nuk kuptojnë si do bëjë kjo. Si do bëjë? Nuk do kjo sukses? Po, plus i ka gjitha me komplikuar, sepse janarët ku kanë bërë të hakerime në dënave, kanë hakeruar dhe kadastrën, ka shumë nga vesën. Jemi në një moment, le themi, jo favorizuas për të marrë vendimet të tila, duke pasur për arsyshe dhe probleme që kemi pasur. Sigurisht. Po jo, në marrë vendime, për nuk është dhe njëherë. Sot Rama nuk ka performansë. Në marrë gjithka i si vendime, për nuk ka shumë edhe me miksin. Qa dhe bëjë, shkaj e që dhe të shumë burë? Nuk ka performansë Rama sot. E vitë performansë e Rama sot është turizmi, nga që dhe njëherë, sa më shumë shtot nuk shqiptarve jashtë, sepse ne kemi jashtë bëjmë fëmi, fëmi e ta bëjmë fëmi, a që më shumë vinë dhe kjo nuk është mërë dhe Ramës, përte të nuk ka asë gjithë, Shqipëria, përveç turizme të sot, nuk ka asë dhe një tjetër performansë. A ka drastra dhe njëherë, okej, të asë gjithë, që në kone Berishës ka një prazidur, për nuk shasësi. Êshtë bërë një lëpë që e shërë një mishë, një mikë makë, është bërë një... E kuptoj. Mirë, një pyetje edhe për një vendim që është marrë ditën e sot me nga ana e qeverisë sa i takon studentëve të mjekësisë, ato do të detyrohen që të punojnë 5 vite në Shqipëri pas mbarimit të studimeve për të marrë diplomën ose në të kundërt edhe duhet të paguajnë tarifën reale. Pak më parë përpara protestave të studentëve të mjekësisë, në fakt ishte vendosur për një periudhë 3 vjeçare, megjithatë kemi një shtim të kësaj periudhe. Si e shihni ju këtë gjë? Më duket komplet jo efikase. Sepse e thotë që kemi paguar me taksa, po dhe kur lindë në Shqipëri, kur lindë në maternitet, nga taksa pagu si lindë bebja, dhe duhet që bebja që lindë në Shqipëri, pasaj në moshtë madhe, duhet punoj si duhet në Shqipëri, në Francë, për juston për atë, për cilët shtetë paguar një rogë, një atë shkollimit. A ty po, busisto, kemi, në Francë, grande kolë shkollat më dha, për cilët edhe gjatë, paguar një rogë.
Ata po, kanë detyrimin, shkon deri në 10 vjet, kesh ata që ena shkolla nare e administrimit. Dhe ata që bëjnë në shkollë mjekësie, s'ka asnjë kuptim. Ka paguar teksa. Po edhe një herë i maternitetit, ti ku lind, aty ka paguar. Apo jo. Po. Mbetet në fakt çojmë edhe si do të janë reagimet të mëtejshme të vetë studentëve. Fare, fare, fare. Do jemi prapë këtu. Të shpi gjëra tjera. Të shpi ta bëj ambientin më të jetueshëm në Shqipëri. Kjo është ajo që ti bësh shqiptar të rinë në Shqipëri. Jo, jo ligjet me forcë. Edhe Trumpi këto orë premtoi të murin e madh që do të ndante Meksikën nga SBA për të bënë fund imigracionit. Asgjë nuk ecën me mure, me pengesa, me jo. E qartë. Mirë, mirë zoti Burimi, faleminderit shumë që ishit me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë dhe ndatë opinionet tuaja. Kënaqësi. Gjithashtu.